Voglushët pata mundësinë të jenë më pranë librave dhe shkrimtarëve të tyre të preferuar në edicionin e 27 të panajirit të librit, të shoqëruar nga prindrit apo mësuesit. Fëmijët u bën pjesë e traditës së përzgjedhjes së librave çdo fund vit në panajir. Unë kam marrë librin Kapiten Brekushi. Kapiten Brekushi më ka pëlqyer që në një moshë të vogël. Kam lexuar shumë seri, po vetëm këtë kam ngelur pa lexuar, sepse kam gjetur në asnjë librari. Në fakt, unë kam lexuar disa enciklopedi, disa për trupin e njeriut, disa për dinozaurët dhe disa për thjesht informacion. Më pëlqen që ka shumë libra sepse më pëlqen të lexoj. Unë kam marrë librin Bëmat e Lizës, sepse ajo bën bëma dhe i mëson gjërat. Çfarë bën? Ke lexuar edhe më përpara këtë libër? Po. Më ka pëlqyer që ajo është aventuriere dhe shkon në shtëpi të ndryshme dhe në gjëra të ndryshme dhe takon njerëz të tjerë. Unë kam marrë librin Aventurat e Pinokut. Unë kam një libër si ky, po e kam të vogël. Ky është një djalë që bën disa gabime, po pastaj e mëson që nuk duhet të bëjmë gabime. Ky gënjen, po më pas nuk gënjen më. Ky personazh që quhet Pinoku. Është era e parë që vjen tek panajiri i librit? Po, është era ime e parë që vi në panajirin e librit Tirana 2024. Ke qef librat, lexon shpesh? Po, lexoj shpesh. Dukam dërë disa libra të tjera për futbollin.